soll aber sich migreren. Bonjour, Merita Ansfan. Hapa këtë linje. Regjia zë, ju lutem Ju studio. treguar se ndodhem në një ambient këtu. Më dëgjoni? Po. Ndodhem këtu në një ambient afër shumë shefave, por sigurisht kam ardhur tek një shef kryesor I cili çdo vit vjen këtu dhe është edicioni, por dhe do na tregon pak më shumë rreth këtij edicionit. Është edicioni I 20 I cili për temë ka gastronominë dhe të gjithë të rinjt të cilët janë të interesuar do marrin këtu mësim nga ai dhe sigurisht ai do ju ndihmojnë rreth kuzhinës. Do e filloj hapjen me shefin. Je suis avec le chef Christopher. Bonjour, je prends ça? Non, tu le gardes. Bonjour à tous, Mirdita. Donc, vous êtes avec nous. Alors, on est venu de France, Nathalie et moi, à l'invitation de l'ambassade de France. Et en fait, Eva et toute son équipe nous reçoivent ici dans les cuisines ATC. Mirdita, jemi këtu me ftesë ambasadës Francës, gjendemi në lokalitet ATC-s, Institutit Profesional, jemi me mësimdhënësën profesoreshën Eva dhe nxënësit e saj. Sigurisht dhe për gjithë ata që se njohin këtu afër vetes kam edhe Fikrije Plashniku Tetaj, ku është zyrtare e ambasadës së Francës dhe do na tregon kjo, do na përkthen gjithçka çka shefi edhe fol. Do na tregoni sot çka keni vendosur me përgatit. Pouvez-vous nous dire ce que vous avez décidé de préparer ce soir, pour aujourd'hui? Rien, on s'en va là, on prend l'avion. Po bënë, do më thonë, po ma hitet, thot asgjë, po e marrim aeroplanin dhe po kthehemi. En fait, en vrai, nous, on prépare pas grand-chose parce que c'est eux qui travaillent. Në të vërtet, ne nuk përgatisim shumë gjëra, do t'jenë ata që do të përgatisin, I do t'jenë kursantët. Donc, on a déjà travaillé hier pour faire des plats et là, ce soir, on va préparer des harengs, c'est ça? Avec des pommes de terre. Vetëm dëshiroj nëse të bëj një hyrje në lidhje me prezencën e shefit Kristof në Kosovë. Është edicioni 20 I Festivalit Filmit Frankofon që për temë ka gastronominë. Siç e tha edhe shefi më herët, janë këtu për të mbajtur një trajnim për nxënësit apo kursantët e Institutit Profesional ATC. Në kuadër të Festivalit Filmit, çdo mbrëmje shfaqet një film. Çdo film është një temë rreth ushqimit. Mbrëm në kino Armat ka qenë një film rreth orës 6, është bërë një përgatitje apo prezantimi I asaj çka është përgatitur bashku me kursantët edhe profesoreshën dhe dy shefat këtu. Do të vazhdohet në mënyrën e njëjtë. Sonte do të përgatitet peshk, file peshku me produktet që I kanë këtu. Ajo çka është më e veçanta është sepse produktet do t'jenë nga Kosova, por ushqimet do t'jenë franceze dhe me produktet nga Kosova do bëjnë ushqime franceze të ndryshme sigurisht, por na trego shef cili është ushqimi francez që shijojnë kosovarët shumë. Quel est le plat français que les Kosovars aiment le plus? Le plat français que les Kosovars aiment le plus, je sais pas. Un petit peu tout. Je pense un peu tout parce qu'en fait, on a des produits assez similaires. Là, ici, on va faire de la cuisine française, mais à part ça et ça, qui viennent de France, tout le reste sont des produits du Kosovo, faits avec des habitants du Kosovo. Donc la cuisine, c'est pas un pays, c'est des rencontres, c'est plus que ça, quoi. Nuk do të mund të ndaj një ushqim të vetëm, janë shumë ushqime, me qenë se bëhen me produkte, apo përgatiten me produkte të përbashkëta. Peshku vjen nga Franca, djathi po ashtu, ndërsa produktet e tjera vijnë nga Kosova. Shefi tha se kuzhina apo gastronomia nuk I përket vetëm një vendi. Arrihet të përgatitet diçka së bashku nëpërmjet takimeve siç është ky I ditës së sotme, apo I kësaj jave. Sa ka të interesuar nga të rinjët e Kosovës që të marrin zanatën e shefit? Okej, peut-être la dame peut répondre. Në rregull atëherë. Përshëndetje. Është kënaqësi pra që jeni pranë institutit ton profesional ATC. Për herë të parë u hap vjet dhe ishte domosdoshme të u hapte kjo shkollë, sepse e kërkon shumë tregu dhe janë shumë të interesuar për të marrë pjesë në këtë shkollë. Kemi shumë të interesuar. Është viti I dytë që kemi filluar. Dhe është kënaqësi që unë jam këtu pranë jush. Faleminderit shumë. Doja të pyesja shefin cili është ushqimi I Kosovës që ky e preferon. Alors, elle souhaite te poser la question concernant ton plat préféré kosovar ou votre plat. Vin më sëp.
Villemussel. Deze mesu. Non, ça s'appelle Villemussel. Je sais pas comment vous dites en Kosovar. C'est du veau cuit en cocotte. tu Ah, sais. wil, ok. Vici, mișvici. Voilà. Ça, c'est vraiment bon. Ok, met vërtet është Et on shumë. est assez bon dans les kebabs parce qu'on en a fait beaucoup et on commence à être. Edhe qebabat, po me qenë se këta udhtojnë shumë edhe kam pas rastin të shijojnë qebape në mbar në plot vende, qebapet që bëhen në Kosovë ju pëlqejnë. Nga studio, nëse po më dëgjoni, Shpat dhe Merita. Sa kështu që marrë me hongër atje. Po Egzon, po dëgjojmë shumë Jo, mirë. pritni edhe pak, pastaj vim krejt hojmë komplet stafi. Ka ora 11, po vim atje hiç, po t'i inkuadrojmë drejt për drejt, ja bën? Në orën 11:20 stafi kërkon me arë me hangër drekën këto. 11h20, l'équipe 11h20, ok. souhaiterait venir déjeuner Vous sur êtes combien? place. Sa jeni? Sa persona dëshironi me arë me hangër Unë e veti drekën? 50, Merita 52. 102 persona, nuk jemi shumë. Veç, Do t'ju sjellni verën, na e përgatisim ushqimin. unë sjell i verën nga Rauveci, se jam nga Rauveci, ndërsa ushqimin te. J'apporterai le vin parce que je viens de la Rovette, de la région où les vins sont faits. Voilà. Dhe shumë mirë, më pëlqeve që the verë Rauveci të promovojmë çdo gjë, produktet e vendit tonë. Okej? Është gjëja më mirë që mund të bëjmë. Sigurisht, Vëni Shpat fala, dhe thuj Merita po ne bën do të fala qasemi shpati po pas franxisht. Një una. E kam kolegu në studio, e thot bëj të fala shefit, por frëngjisht, unë s'di si ti bëj fala frëngjisht. Son collègue à elle, dans le studio, Shpat, vous passe le bonjour, mais il le dit en albanais. Jo, të fala. Mais je vous le transmets. Bonjour, Shpat. Shu Shpat po thot, të fala s'kemi, se ne i kemi këtë të fala. Oke, fajme thuj, kështu sa Sigurisht të ne do knjo. takohemi pastaj në orën 11:20 ndoshta ashtu deri në përfundim të ushqimit që kanë me përgatit sot dhe do jemi të informuar se cili është ushqimi që këta kanë përgatit dhe do flasim sigurisht edhe me shefat e rinj që i presim të ardhmen të kemi edhe ndonjë drek ose dark ose të vini në emisionin ton, pse jo. Po shkojmë kuzhinë prap. Sërish në kuzhinën franceze, atje po vazhdon me qëndru kolegja Egzona, së bashku me kuzhinjerët nga Franca dhe me shefin e kuzhinës, Kristof Doverne, të shojmë pra se qëfar kam përgadit. Egzon? Përshëndetje Merita dhe Shpas dhe gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Unë po ashtu si që prezentum pak më herët në mëngjes, ndodhem këtu në kuzhinën dhe këtu afër vetit kam shumë shefa, se jo vetëm një, po shefi kryesor është ai nga Franca, i cili ka ardhur për ti ju ndihmuar rreth kuzhinës dhe për t'ju dhënë zanatin, të më drejtën, se është zanat edhe pjesa e kuzhinës. Dhe sot nuk e di a kam përfundu ende, sepse procedura e ushqimit shkon pak më gjatë, por sigurisht do na tregon edhe pak më shumë rreth procedurës së ushqimit, se ku kanë arrit dhe sa kohë ju duhet. Shefin e kam dikun, po. Na trego pak më shumë se ku keni arrit me pjesën e kuzhinës deri tash. Il dit que est-ce que tu peux m'expliquer maintenant où vous êtes arrivé Bien sûr. les préparations de ce soir? Alors, là, on a mariné le hareng et on l'a transformé en mousse. Po thotë që na marinu filën e peshkut fumé, edhe kena bo mousse de fides. Sa kohë duhet me qëndruje e marinu në pjesa e peshkut, mishi i peshkut? Combien de temps il faut rester les marinades? Toute la nuit. On a mariné hier et c'est resté toute la nuit. Të natën. Prome kena marinu, sot e kena marrë në përdorim. Përveç mishit të peshkut, kemi edhe mishe tjera të cilat janë duke u përgatitur. Kemi mish pule dhe mish të kuq. Kemi misht pulës edhe kemi misht kosh, po. Edhe Tregona pak më shumë rreth procedurës, s'është problem, s'është problem. Po bën anglisht, le të flet. pyetjet. Disent, à propos on a les poulets et ok. la viande rouge ce soir. Alors, là, le hareng
hareng, pommes de terre, persil. You want it in English or in French? French, okay. C'est salade, pommes de terre, persil, Kena me hareng. bo një sallatë të patates me file peshkut edhe me McDonald's. Ici, c'est le veau Këto është mishi i viçit, qui finit de cuire et on va faire ça avec. po thotë është në përfundim të zirjes edhe përfundon kështu. Poulet, on va mettre le poulet avec, E qesun pulën me këto, les légumes. perimet, Et ça, le genièvre, comme ça, c'est des baies des Hauts-de-France. e kjo është një zhenjevër thirrët, shqip po m'vjen keq, nuk muj me ditë ça është. Është prodhim nga Franca apo Jo, këto. këtu nga Ko, Kosova? edhe gjithka. Et le Po troisième, fjallën shqip nuk... c'est ça. C'est les petits Kjo, sablés, là. e treta është thirrët petit sablé, Fromage. një brum i shkrefët, Et il y a deux fromages. Il y a comté français et cache-caval. e punohet me dy djatna, është edhe ana francize e djatit, edhe dhe kote, Cache-caval. C'est kashkaval moitié-moitié. e këtujt, gjys me gjys e ka bu. Ndërsa kjo? Kjo është Ça, c'est ça. mus e ka bu prej këti aro. Pour enlever les Piche. arêtes, en fait. Pour enlever les arêtes. Po pjesa e këtyne e ka bu edhe bon sallat edhe ka bu një mos njëjtit peshk. Po edhe sa kohë do të përfundoj ky ushqim të cilin sot keni nis me përgatit? Encore combien de temps on va finir tout? Qu'est-ce qu'on a Là, nous, on va commencé? finir vers midi 20, parce qu'en fait, il faut tout dresser dans les petites verrines pour ce soir à 18h à l'Institut Po 17. thotë, këto, dëmëjnë Fondation e 17. gjys, kena me përfund, tani kena me qitë në përvende për me bu gati koktelin që kena me shërby. Me qenë se çdo vit merr pjesë në Kosovë dhe është java e kuzhinës franceze, cilët janë ushqimet franceze të cilat i ke bërë dhe të cilët kosovarët i dojnë edhe i shijojnë ato ushqim? Ça fait plusieurs fois que vous venez tous les ans ici au Kosovo. Jusqu'à maintenant, quelle recette vous avez fait que toutes les Albanais aussi ils ont aimé? Qu'est-ce qu'on a fait de bon que les Albanais ont aimé? Je sais pas trop. On a fait les premières recettes qu'on a fait quand même. On a travaillé du poivron, on a travaillé les fromages et on a fait un truc sur tous les trois sur fromage de chat. Oui. Po thotë, kena bo një sen që e kena bo, djathin e sharrit e kena transformu specialitet të Kosovës, po specialitet i Francës, po të me thonë me produkte krejt të Kosovës. Me djath sharrit deri edhe në pëlsiren e kena bo. Et on a fait un petit livre avec ça, mais je sais pas où il est. Po thotë edhe kena bo librën, dikon, po nuk i di ku është libra. Quelque part au Kosovo. Në Kosovë është dikon, po ku s'veden. Sa e di unë, djathin e sharit ky më duket që e pëlqen shumë, një nga ushqimet e Kosovës. Atë ka ndodhur në Francë me dërgu djath sharit edhe a kanë pëlqyer edhe francezë tjerë? Ils disent, qu'est-ce que j'ai entendu? Toi, t'aimes beaucoup les fromages de char. Ouais. Est-ce que tu as emmené avec vous en France? Bien sûr. Est-ce que tes amis, ils ont aimé? Est-ce que quelqu'un là-bas, ils ont goûté les fromages? Alors, on l'a fait goûter, on a travaillé avec et on a servi des clients dans des repas où on a travaillé avec le fromage de char et un peu votre salade avec les concombres, les tomates et fromage de char. Po thotë po e ku marrën djathin e sharit edhe ku mbu edhe pak sallatë si kur na që shebujna me domate me sene edhe po thotë e kena kërku dhe ata shumë e kanë. Et on l'a vendu en France. Edhe e kena shit në Francë. Merci beaucoup. Thank you. Na trego çfarë eksperiencë është me punu me kuzhinierat Kosovës? Est-ce que vous pouvez me dire quelle expérience tu as avec les cuisiniers de Kosovo? Alors, deux expériences avec les cuisiniers du Kosovo, comme par exemple Arsim ou Berparim qui étaient là. On a eu des choses très surprenantes, très bonnes. Po thotë, i kom dy eksperienca me shefat Kosovës. Ka punu me La première, c'est Arsimin, avec Arsim et ses amis, Arsim e shokët e tina. où là, on a goûté Aty e kena shiju, une kena vraie kërku cuisine një du Kosovo. kuzhinë të mirëfillt të Kosovës. Et là, c'était vraiment très intéressant parce qu'on a découvert des choses, on a appris des Po choses. thotë edhe aty u konë shumë interesante, po thotë kena provu sene edhe kena zbulu sene të kuzhinës. Et la deuxième expérience, elle est beaucoup moins bonne. Eksperienca e dytë, pak ma e Parce que vous avez des cuisiniers italiens, turcs, français. dyta keni kuzhiniera tani këto turke,
keni Italien, francez, e kjo s'm Et pëlqen. donc on bouffe des mauvaises pizzas, Hajna po thotë pizza jo shumë të mira. des pâtes pas bien cuites. Makarona jo shumë zjora. Voilà, aucun intérêt. Edhe s'kam kur fare interesi me këta kuzhinjera të huj kur të vinë në Kosovë. Donc vraiment, il faut faire la cuisine d'ici avec les produits d'ici. Po thotë, Et do pas të écouter les autres, quoi. më bo kuzhina këto me produktet Kosovës, e që atëre Ce qu'on a mangé de meilleur ici, c'était des produits du Kosovo cuisinés par des gens du Kosovo. po thotë, këto që kena hongër, thotë me produktet Kosovës edhe me sene shumë të mira të Kosovës që më përgatit specialitet i juve. Et pour nous, la meilleure cuisine qu'on a eue ici, Po thotë, për neve, kuzhina më e mirë që kena hongër këto në Kosovë, que ce soit de la cuisine gastronomique ou de la cuisine de la famille, po thotë edhe gastronomike, edhe si kuzhina familjare, c'est Kadriye qui l'a fait. se po thotë Kadria, unë jam kuzhinjere e ambasadorit Francës, e po thotë se kjo i ka bo. Po thotë gjithmonë. Cila është këshilla që ky ju drejtohet të gjithë kuzhinjerëve që marrin hapet e parë për me u qasë këtë zanat? Qu'est-ce que tu vas dire aux élèves pour première chose qu'ils vont commencer à être cuisiniers? Les étapes, première étape, En vrai? en vrai. En vrai de vrai? En vrai de vrai. Ok, la première étape, non? Si? Bon. C'est qu'ils sont là pour gagner de l'argent. Non, il faut Si, pas si, dire. si, c'est vrai. Janë këto, po thot për me fitu të holla. Ça veut dire Kjo do me thonë qu'on doit utiliser tous les produits, që dohet me përdor krejt produktet, rien jeter, kur gjë mos me gjujt, retransformer les bouillons, les po cuissons, thot mi transformu këtë çka i bojna bujonet, perimet, çka të rrinë, çka t'jese. acheter les produits à la saison des produits, Po thot edhe mi ble senet çka janë sezon, les acheter en petite quantité pour pas garder au frigo, po thot edhe mi ble kvantitet të vogël, por mos me ble shumë, et là, e mi gjujt në bërllag. on va gagner de l'argent, pas sur le dos des clients, mais parce qu'on a bien acheté et on peut vendre bien les Po la thot e nourriture. kështu, po thot jo që fitojna në shpinë të klientit, po fitojna që dina mi ble produktet edhe sona dua. Faleminderit shumë. S'ka përse. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Faleminderit. Merci. Ndërkohë unë po du me u afru edhe tek kuzhinjerat e ri, të cilët këtu i kam afër dhe s'po du me më ik pa i pyet. Na tregoni, hajde ri bash ti që më the s'po du me fol. Na tregon, është fillimi hera parë që ke fillu me u qas në kuzhinë apo ke punu edhe më herët? Jam fillestar, ku morë shkollatët se për ku pas interes prej fëminis, kështu si pasion e ku pas kuzhinën, po ku morë me shëndru pasionin profesion. Profesion. Edhe sa po të hecë mirë, sepse është dita e dytë ose e tretë. Dita e tretë po praktik, po është më shu shumë mirë. Jam i knoqen që prej shef Kristoferit, jam i knoqen prej ato cet. Apo të vërtet shefi ndonjëherë? Jo, është shumë tip relaksus, nuk ka. Ndërsa në anën Bojna veta. e po shumë mirë se keni interes, për atë arsye nuk e bëni vetën. Në anën tjetër, na trego edhe ti pak më shumë, në fakt emrin edhe një herë, Elvaris Vërmica. Elbaris, ndërsa këtu afër, Neshat Gjemili. Neshat, është hera e parë që ke punu apo ke punu edhe më herët? Jo, ne kam restoranin tim Mitrovic. Atje Edhe çka të shtyri më ardh këtu tek java e kuzhinës franceze, me mësu ushqime franceze? Jo, mas shumë tim ka shty pasioni për me ditë ma shumë, se atje kom fillu si me dijet mija që kemi pregadit në shtëpia tona, që kemi pos qasje në për gjitha lokalet, po tash kom idenë që është me shëndru në modernën me tradicionalen, me ndërthur, edhe me pos sa ma shumë produkte ma të shnetshme. Sigurisht ashtu si që edhe e ceki shefi që me bë ushqime, por edhe mos me hudh. Pjesën e mbetur me shfrytzu gjithçysh. Pa tjetër. Ndërsa këtu afër vetës tjetrën kam, Getar Guci, jam student i Institutit Profesional ATC, punoj që një vjet në kuzhinë dhe vendosa që pasionin tim për kuzhinën ta kthej dhe në një profesion dhe këtu jam shumë i lumtur që jam pranë shefit Kristofer, është një përgjegjësi mjaft e madhe dhe privilegj
që kënë danë leksionet e ti me ne dhe na mëson veprimet e para me kuzhinë, veprimet e para profesionale, sepse vetëm duke punuar nuk mund që të fitosh përvojë profesionale, por vetëm aftësi se si të përgatiten ato. Gjatë kësaj kohe sa keni marrë që 3 ditë ushqimet ndryshme nga shefi, cili ju ka pëlqyer më shumë? Keni ushqime që janë... Dje shefi Kristofer na ka mësu një lloj salse me djath francez. Djathin francez e kena pjek gjysën e djathit në furrë, kurse gjysën e kena zi me qumsht. Edhe ajo që është pjek në furrë, pastaj e kena blu me një blender dhe kena bo një masë homogene duke i shtu krip, maskort, are edhe biber të zi dhe ka dal një sos shumë fantastik që më ka pëlqyer shumë. Dhe a keni bërë ndonjëherë, me qenë se ke përvoj punë në kuzhinë, ushqime franceze në ti vetë personalisht? Jo, asë më konë kurin njoftum për ushqimet franceze, mirë po çdo lloj kuzhine, e kemi profesoreshën këto afër, e cila na mëson për çdo lloj, çdo këmbë. Na mëson rreth higjienës, na mëson rreth, çush e tha dhe shef Kristoferi, mos mu hudh asnjë sen, gjithçka mu përdor. Kuzhina qatë ko duhet përdoret. Ndërsa profesoreshën e kam edhe unë këtu afër, profesoreshën na trego pak më shumë sa janë të kujdesshëm në kuzhinë, sepse kuzhina duhet dhe të ketë perfeksion. Primare njërë është rregulli dhe pastërtia, është higjiena, pastaj të vinë tjerat me radhë. Pikësinimi ynë si shkollë është që studentët tanë pasionin duhet ta kthejnë në profesion. Dhe unë jam e kënaqur me këto sepse i shoh shumë të përkushtuar dhe shumë të dhënë mbas këtij zanati. Dhe ky është një zanat që i ke dyert e hapura kudo që të shkosh. Dhe për ndryshe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur, kjo javë do të vazhdojë edhe në qytetet e tjera. Na trego pak më shumë si do të rrjedh. Për qytetet e tjera, në fakt unë nuk jam në brendësi, se është vetë shefi, sepse unë jap mësim në shkollën profesionale ATC, që është ndër shkollat e para që u hap këtu vjet dhe ndër shkollat më me emër në Shqipëri. Faleminderit shumë. Dhe jam e kënaqur jo vetëm unë, po të gjithë që kjo shkollë arriti të krijojë bazën këtu dhe të japim gjithçka njohuri tek ta student. Çdo gjë që e dim ta përcjellim te rinia sotme. Kjo është e ardhmja. Rinia është e ardhmja e këtij vendi. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi të ju kem sot në intervistë. Faleminderit edhe ju për pjesëmarrjen. Faleminderit. Merita Shpat, nëse po më dëgjoni, ne këtu jemi në minutat e fundit të programit, por ushqimi ende nuk ka përfunduar dhe recetat të cilën sot e kanë vendosur me bë, por ne do i lëjmë këtu të punojnë dhe sigurisht ashtu siç tha dhe shefi dhe në orën 12:30 vetëm se përfundon, por janë duke përgatitur. Kemi shumë të interesuar për ndryshen të gjithë të rinjë që kanë hyrë në këtë zanat dhe janë ndarë të kënaqur nga mënyra se si shefi i mëson. Por nuk e di nëse po më dëgjoni ju. Po e gëzon patëm dëshirë me pa peshkun edhe me sjellti me vete nikosisht, por me qenë se është deri në 12:30. Që donë pret. Nuk po ju dëgjoj shumë pak, apo më dëgjoni? Miru pafshim. Si peshki. Ishte kjo pra linje drejt për drejt që patëm me Egzonën dhe e pam pra mënyrën e përgatitjes së ushqimit nga shefi i njëri kuzhinës franceze, i cili dha shkollë me një farë mënyre edhe për kuzhinjerët e rinj.